Po nuk e ka ambasador. ble sa aty ka qenë, Faton. Këto do me thonë nuk kuptohemi. Jo, kuptohemi Kupton, shumë mirë. sa aty të Vleni ka Ti qenë. Këto dy Kush o deputetë, interesuar këto dy për atë? deputetët të cilët ndejtën të Vleni, këto do me thonë i ndejtën besnik votës të cilën e kanë marrë. Këto që ndejtën të Vleni. Këto tre që dolën, Do me thënë, nuk i ndejtën besnik Votës kryetarit i kanë dhe kryesisë dhe shumicës së organit vendimarrës, edhe kanë ndejt besnik Vlenit dhe qeverisë Mickovski, edhe ti më thu se nuk i ka ble qeveria Vleni, po i paska. Po, nuk i ka ble Po se këto qerët i ka ishin, ble Faton. kush? Opozita? Ato ishin, ato Jo, dy ato deputetët. vendosën të mbeten. Të mbeten aty Ishin ku dhe janë. vendosën Të mbeten. Do me Për thonë nuk çka? bëhet. Për një ambasador llok, për një drejtori, Jo, për një ai ishte ministri. deputet ai. Një deputet i cili ishte i zonës 5, do me thonë ishte deputet i cili dha dorëheqje, edhe pas te i erdhi një A ku shkoi ky femër që e dha cila dorëheqje? është te Besa. E tani ku e kam Ky që dha dorëheqje, ku shkoi? Ky përsëri është pjesë e koalicionit Vlen. Ama ku shkoi për çfarë pozicioni? Çka i dhan atje? E çun ambasador? Ambasador kulturor apo ashtu diçka në E tash, Mbretërinë opozita e ka Arabe. ble, a e kanë ble këtë me Po nuk e ka ambasador? ble sa aty ka qenë, Faton. Këto do me thonë nuk kuptohemi. Jo, kuptohemi Kupton, shumë mirë. sa aty të Vleni ka Ti qenë. kur ndahesh prej shtëpisë tënde, Po këto- se shtëpia jote nuk është qeveria, shtëpia jote është partia. Ti kur ndahesh prej shtëpisë tënde, ty të ka ble dikush se e nda prej shtëpisë, o vlla. Shiko, unë në Shtëpia fillim, jote në fillim të shku emisionit e shkëtru, thash se ti del prej shtëpisë Arben edhe Taravari thu, nuk unë e kam shtëpinë teme, nuk- ti je shit. Vetëm kështu, Arben Taravari u tregova prej fillimi kur filloi emisioni se daljen e tij nga Vleni nuk e argumentoi mirë.